Të dashur nxënës, edhe sot do të vijojmë mësimin nëpërmjet kompjuterit. Lënda matematik. Tema: 1. Grupimi, praktiko. 2. Shumëzimi dhe pjesëtimi. Unë tani di. Burimet dhe mjetet e nevojshme. Libri nxënësit, faqe 106-107. Fletore pune, faqe 67. Kuti vezësh, sendet e vogla për numrim, si fara, peca ose kupe. Figura kafshësh, lule, yje, flamunj, lodra formuese e të tjera. Çfarë mësuam për rreshtimet? Paraqiten disa rreshtime. Rreshtimi 3 me 2. Sa elemente ka rreshtimi 3 me 2? Rreshtimi 3 me 2 ka 6 elemente. Shikojmë tek yjet. Rreshtimi 3 me 3. Sa elemente ka rreshtimi 3 me 3? Rreshtimi 3 me 3 ka 9 elemente. Shikojmë rreshtimin 2 me 4. Sa elemente ka rreshtimi 2 me 4? Rreshtimi 2 me 4 ka 8 elemente. Pra, përsëritëm shumëzimin me anë të rreshtimit. Sot do të shpjegojmë një mënyrë tjetër për shumëzimin. Shumëzimi si mbledhje e përsëritur. Në figurë kemi disa lule të grupuara në mënyrë të barabartë. Pra, 2 plus 2 baras 4. Kemi formuar 2 dyshe, pra. Sot, pra, do të mësojmë të japim formën e veprimit të shumëzimit. 2 me 2 baras 4. Ashtu si mbledhja që ka plusin dhe zbritja që ka minusin, dhe shumëzimi ka simbolin ose shenjën e vetë që është si shkronja C ose X, pra. Dhe ky simboli në një shumëzim tregon grupe me nga. Kështu, në këtë rast, që 2 me 2 është pra 2 grupe me nga 2. E njëta veprimtari përsëritet më poshtë duke shtuar një dyshe tjetër. Pra, 2 plus 2 plus 2 baras 6. Pra, u formuan 3 dyshe. Atëhere, 3 me 2 baras 6. E njëta veprimtari përsërite, por e kemi me numrin 3. Pra, kemi vendosur 3 mace me një grup, 3 mace me një grup tjetër, 3 me një grup tjetër. Pra, edhe në këtë rast, u formuan 3 treshe. 3 plus 3 plus 3 baras 9. Tani themi 3 me 3 baras 9. Pra, mësuam shumëzimin si mbledhje përsëritur. Puna me tekstin, faqe 106-107. Plotëso si pas shembulit. Në këtë rast, pra kemi macet, 2 plus 2 baras 4, pra 2 dyshe. Njëra kuti ka 2 mace, tjetra 2. Si pas modelit, do të punoni me 3 dyshe, 4 dyshe ose 5 dyshe. Figura tjetër, të faqja tjetër, 107, kemi grupuar zoq në 2 grupe, pra 5 plus 5 baras 10. Por, nxënës këtu kujdes, nuk duhet 5 me 2, po duhet 2 me 5, sepse kemi 2 grupe me nga 5 zoq. Pastaj, kemi 3 grupe me nga 5 dhe 4 grupe me nga 5. Punoni në nëtheqje në prindërve. Fletore e punës. Edhe këtu në zënës, plëco tabelën si pas shembulit. Marim shembulin e parë. Kemi 4 mace. Sa janë? Në këtë rast, do të pyesim, pra, sa sy kanë? Një mace ka 2 sy, po 4 mace, atëhere 4 me 2 baras 8, kanë 8 sy. Kështu punohet të gjithë shembujt e tjerë. Gjëgjës, kishte lule një saksi, aq sa këmb ka një dhi, lule kishte dhe një tjetër, aq sa këmb ka një ketër. Po sa lule kanë dy saksit, le ta gjejmë qilimit. Atëhere pra, dhia kishte 4 këmb, edhe ketri 4 këmb. Pra, edhe lule pra 4 plus 4 baras 8. Në këtë rast kemi shumëzimin pra 2 me 4 baras 8. Detyr shtëpije, plotëso barazimet si pas shembulit.
Shënim, matematik, faqe 108, dhe flet pune, faqe 68, punohet në mënyrë të pavarur. Shënojmë se në çdo hap mund të nevojitet ndihma e prindit. Për çdo paqartësi, komunikojmë nëpërmjet telefonit me mësuesen. Faleminderit.